Në prag të stinës së dimrit, është mbledhur këtë të martë shtabi i mbrojtjes civile në bashkinë e Bulqizës. Të pranishëm në këtë mbledhje ishin drejtues vendor, nën prefekti i Bulqizës, drejtues të institucioneve qendrore në nivel vendor, drejtues të policisë e të tjerë. Në fokus të mbledhjes ishte diskutimi dhe ndërmarrja e të gjitha hapave të domosdoshme për përballimin e situatave që mund të krijohen gjatë dimrit. Kryetari i bashkisë Lefter Alla kërkoi angazhim maksimal të gjitha strukturave të bashkisë për të shmangur çdo problematik të mundshme që mund të burojë nga rreshtet e stinës. Tani jemi në prag të ardhjes së dimrit dhe kuptohet dimri në bashkimtar nuk është i lehtë. Si shiat, po ashtu edhe bora. Kështu që ne jemi përballur disa herë me situata të tilla, normalisht jo të këndshme për ne, po kjo nuk varet në dorën tonë, janë situata që ndodhin. Ne duhet të jemi aty ku duhet, si e thash, duhet të jemi gjithmonë. Duhet të shërbejmë territorin tonë siç e shërbeni ju apo çdo qytetar familjes vetë. Pra siç mbron shtëpinë vetë për çdo lloj situate, e njëta gjë duhet të konsiderohet edhe territorin e bashkisë tonë. Ne situatën po thuaj se e kemi deri tani në kontroll, si me gjendë ndrysore për shkollat, për kopshtet e çevrës, po ashtu edhe kemi edhe me subjektet private kemi komunikuar, kemi lidhur dhe kontrata që në rast të emergjencash, ato të na shërben me pajisjet e tyre, si makineri, e çdo gjë tjetër e nevojshme që mund të lidhë. Prandaj kërkoja nga ana juaj që të merren masat e duhura dhe të paraprim situatave që unë shpresoj mos bie telefoni për punë. Kemi sa më pak ose fare. Drejtori i Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor në Bulqizë, Flamur Meta, kërkoi që të kontrollohen rrjetet e furnizimit me ujë të pishëm në zonat rurale, pasi kanë paraqitur probleme. Intoksikacione natyrore. Vin nga ujë, ushqimet, të cilat ne gjithë këtu jemi përdit në kontakt dhe përdit konsumator të tyre. Selimi e ka provuar së fundi, është i fundi që ka provuar paka shumë, dhe ne jemi një rasë të tilë në përshbuqis, në ujë ka dalë me probleme në pikë, dhe jemi në ndjekje situatës. Dhe këtu të ndërruar do tjetë gjesim risku edhe në rasin kur në sipërfaqe të tokës dalin ujëra të zeza. Është një faktor, është një risk për shëndetin e njerëzve, që të shonë vese në një situatë tepër të ndryshuar dhe tepër sa emergjente. Dhe të rastën së fundi e kemi patur në Ëste, në karë shumë mirë që aty pa shumësiesin, aty pa bashkinë, aty që shëndetësia, dhe u mbyllë gjithçka në kohë. Dhe pa efekt, sepse situatë vërtet ishte për të vlerësuar me natyrën që kishte konkretisht. Pra, duhet të them që aty ku ka një bashkëpunim, ku ka me të vërtet vlerësim të situatës, sa do e pakët, sa do e vogël duhet ose pakët ne që jemi përgjegjës publik në shërbimi që realizojë visë të cili, duhet të mësë e nga shkallojë, mësë në vlerësët. Po të vlerësët dhe të kërkojë gjithë se cili për pjesën që i takonë dhe të bëhemi bashkë për zgjidhjen e situatës. Ne jemi në situatën e pandemisë të gripit, COVID-19. Masë e qurit kaluar, nuk e di. Por informacioni që u se zëdit do të thotë që kemi 50 raste aktive sot. Duhet të temë që e vetë mja masë që ne të gjithë kemi ndorë edhe si shtap emergjense në Sedoni është aplikimi i vaksinës. Nuk ka mbetur masë tjetër mi këtë kryesore, për jashtu të tjera, masat leta, jo maska, jo disinfektante, të qajnë të distancat, një tjeta që janë të protokollit përcaktuar si pas instruksionit, si pas aktiviteteve. Por, masa publike është imunizimi i popullatës me vaksinim. Sot të ndërruar, kemi vaksina për të vazhduar pa ndërpreje për atë numër popullatës që kemi. Nga ana e tij, nën prefekti i Bulqizës Avni Muli u kërkoi marrjen e masave nga ana e institucioneve për përballimin e situatës dimërore, kryesisht në furnizimin me energji elektrike dhe mbajtjen e rrugëve të hapura. Bulqiza
si rreth është në emergjencë, edhe në verë, edhe në dimër. Në verë ne kaluam një situatë zjarësh ndryshe nga rrethet tjera, po sipërfaqja periore është pothuajse një nga sipërfaqjet më të mëdha Republikës. Hatëm rreth 25 vatra zjarri, ku dëgjën rreth 25 hektar shkure dhe pyre turta. Kjo falë punës mirë të gjithë forcave operacionale, të zjarfikse dhe të emergjentave civile dhe të kryetarit bashkisë. Se gjithë Republika o përshi në vatra zjarri, ku dëgjën me 1000 hektar. Unë si problem shqetsus, gjithë të vite këm pasë problemin e furnizimit në energji, sidomos situatën në dimërore. Me gjithë se të vitë janë futë disa investime, sidomos në këto gabinat elektrike, por duhet një punë e madhe që përmirësohet rrjeti i furnizimit me energji, se ka shumë probleme. Desha të sugjeroj një 2-3 probleme. Qëse ka mundësi, zoti kryetar, të ndryshoj orari i gjinë shërbimeve, sidomos në situatë bore dhe ngrite, se është shumë problem aksit të mërënshë që qyteti të ri, është pakajdushme në qëse dhe ketë ngrita nga ura e deri ke biznesi kujti më thonin. Kjo regulohet me një urët mërënshëm që puna e këtine shërbime fillojt pakën 5 gjysë në gjedit për të jetë krypë dhe skorje që mos kemi probleme në këto qakullimin e mjetëve, se pasaj a ka përplasja, a ka aksidente, atë pjesë nuk e dimë, mësë nëjësën si notës, po kjo nga eksperienca e videot ka gjuhë, ka pas shumë raste që bëshin kryë që atëje që nuk në gjithë është nëjë. E dyta kisha për vërëtorin e vëjësjes kanalizime, të të pregatis grupe të avarive që se të presim situatë të ullit të temperaturët të ngrisave që të kjenë gati për të operu në teren. Që mos kemi probleme si para tre vjetë që shumë apartamente ngrinë në tubat dhe ngjenë pa furnizim me ujë të pishëm. Dhe për spitalin e ka me gjithë që duhet ketë një numër caktuar shtetësh për një situatë emergjente që mund na kap gjendimin të pritshëm. Në fund të mbledhjes u lan detyra konkrete për secilin institucion. Çështja numër 1 e dikte vazhdim. Mbeti urban. Për këtë duhet të angazhohemi totalisht, që nga institucioni bashki dhe gjitha institucionet e tjera qendrore vendore. Absolutisht duhet kemi një territor të pastë. Nuk kemi lekë, nuk kemi para për të bërë gjëra të mëdha, por kemi duar për të mbajtur veten të pastër. Në çdo vend, në çdo edhe shembullin konkret duhet ta japim ne secili në institucionet e veta, në zyrat e veta, në ambientet e veta. Si në shkolla, si në kopshte, si në qerve, si në spitale, si në qendra shëndetësore, punë e parë të gjithë pastrojmë një herë territorin tonë të vjetër, kurrikull. Pastaj të sensibilizojmë dhe të organizojmë.